nderuar bashkëvetar, në linjen ton telefonike drejt për së drejti me Prishtinën, bisedojmë me zonjën Nexhmie Pagarusha. Mirë se në ardhët në programin ton në Radio 3.0. Mirë se ju gjej, e ishala gjithmon jeni mirë. Ju dishiroj shnet, ju dishiroj gjithat mirat, nuk di s'kom fjallë, ju kuptoj shumë, jeni shumë larkë, keni nostalgji për vendin e juj. Ishala zot, nështë a ktheheni në herë. E na gjeni edhe neve mirë, se tash për tash, ma mirë që jeni atë. Pytja ime kishte me qenë për situatën në Kosovë, si pe përbaloni e gjithë këtë? Populli jonë është shumë i fortë, me shekuj kemi vujtë, edhe jemi mësu me vujtë, e kemi shumë randë se kemi shpresa, po nga dalë, nga njerë po na hupin, sidomos ne, penzionerë që non-stop i kemi sytë edhe veshtë në lajme, që ka pëndodhë, edhe nuk di që dhe të bëhet, por mendimi im është se duhet gjithë me u mobilizu për një shtetë, jo me pritë vetëm, ka shumë gjana që ne vetë, çdo individ mundet me bëhë. E kështu që kam kritikë edhe ndaj popullit, se nuk duhet me pritë vetëm pavarësinë. Para pavarësisë duhet me pasë, duhet mas pari me rujtë këtë vendë, me qenë, me dashtë njëni tjetërin, me ndihmu njëni tjetërit, unë e di që ta në botën ka vërfri tjerë zakonshme. Mirë po ne jemi një vend një vogël, që e dim kush sa ka fshata buk i hanë ditë, edhe ata që kanë, duhet me ndihmu edhe kjo më bërëngosë shumë. Në vendin tonë, familjet e luftëtarve, me duruni, me jetu në përtenda, unë e këtë së kuptoj. E disa kanë shumë, po, njerëz që unë nuk kam, edhe nuk jam gjendje tash, me dhanë disa koncerte, bile me ba një të mirë dikujt. Pom, jam shumë, kam plak të më dhanë në shpirt, jo vetëm unë, po, gjithë ne që ja dojmë të mirën të i popë. Ju keni kontribu për ardheun ton, për kombin shqiptar, ju jeni diva e këngës shqiptare, ju jeni prima donna, ju jeni legjende gjallë. Legjende gjallë, kur gjës është ajo që dojnë për mu, po unë kur gjës kom kontribu, diçka tjetër që unë kisha dashtë. Koha ime atëherë ka qenë të prezentoj një popull një kombë me këngë të mirë fillta, sa ja kum arri, për duket që po, me respektin edhe dashurin që e kam prej popullit tim, jam shumë e lumtur që i kum përjetu këto momente, edhe mu më vjen keq shumë që nuk kam nëj album, duket që jam e vetë me këngëtare në Kosovë që s'kam album, e me gjithë dëshirë ju kisha dërgu radios suaj disa këngë, normal e kishim gjithë nëj mundësi. Faleminderit, na njifemi edhe prej ansamblit Shota, do me thonë e pas këtë shiqu atë programin 21 televizionin kur ka qenë folklori i Melbourneit. Po më vjen shumë mirë, kom pa dhe emisione që ju po mundohen një sa do pak me fëmive tanë edhe t'jujtë, mi ju tregu se prej nga rjedhin me folklore, me këngë, më kanë pëlqy shumë ato emisione. Ju e kishit edhe një orkestër të mirë dhe do këngëtarë dhe veshjet këngëtare dhe më ka pëlqy shumë, eh? Duhet, sigurisht duhet investime, po mos kushteni kurgjë. Edhe vetëm vazhdoni se kështu keni me bërë shumë për kombin tonë. Kështu që edhe ndihma prej këtuj, duhet me ndihmu, duhet me ardi kush, kështu që mundem, që te mundem me bo, me imbler do kong, me bo special një që dhe mi ju qu, me diken, merë mi vesh qyshesi. Edhe, mas i keni dëshirë me mdigju, do të bëj këte. Muzikë
qeveria jon, qeveria kosovare, sa ka kujdes për juve artistë të mëdhanj, si që jeni ju, zonja Nexhme Pagarushan? Andinishka, nuk jam unë e vetmja që ka kontribu, ka edhe artist tjerë që e kanë meritu një jetë. Nuk di, për shembull unë personalisht, që 3-4 vjetë i falenderoj shumë RTK-s, që më jep një rrogë, tash jam mirë, për mua është mjaftë, është, jam si një bashkëpunëtore, një konsultante e muzikës, e kanë qpikë këtë vend punës, edhe jam shumë falenderuse. Kështu që nuk ka kujdes të madhë, jo të madhë, po gati hiqë për ata që kanë dhanë me vitet të tona në atëherë, nuk e kemi bë artin komercial, s'kem pas. Kështu që nëse tash, situata është e tillë, e inshallah përmirësohet, a? Që vilash e tjera, e po tash po shpresojmë që do të bëhat mirë, do të vinë gjana në vend vetin, po çdo njeni prej nesh duhet me dhanë kontributin e vetë. Edhe në folje, edhe në rrugë kur del, edhe pasërtin me mbajtë, se kjo tokë e lame me gjak, nuk duhet të shiqojmë mbeturinat, se nuk është vend i huaj, po është vend i jonë. Kjo mbaret nga edukata familjare që duhet. Këto janë gjanat e vogla, se gjanat e vogla përbajnë jetën. Kështu që ka shumë gjanat që s'pon pëlqenë, po ishala bëhat mirë. Pri njës janë, s'ka punë, fakultetën për kryhen, s'kanë ku më punësu, po ikin, kush ka mundësi, jashtë. Po shpresojmë që nuk shkanë gjithmonë keqë edhe gjithmonë mirë. Për Faruk Begollin, e ndim lajmin të ejtën ndroj jetë, me të vërtet një humbje e madhe për aktorin tanë shqiptarë. Na vdiqe dhe Faruk Begolli, i cili ka bo një mrekullik, ka qelë akademin, ka punu me nëzënës, ka ndalë disa generata, mirë po, na vdiqen shumë, na vdiqen me leata e jeti, na vdiqen. Marëm që e na e tre Begolli, shumë në kanë shku, me të vërtet. Edhe këtash, bash në ka trëndit shumë, po ka qenë shumë i smutë dhe ka shpëtu me një mirë. Edhe kështu, që ka me bo, jeta vazhdon. Inshallah vjen koha që do t'i kujtojmë artistët tanë të mdhaj, se kanë gjiru filma, kanë bo emisione, cilat duhet tash në arkiv për arkivit Minzer, edhe le ta shefri një se kemi jetu edhe për para, edhe kemi pas artë, edhe kemi pas artist, naj ta duhet pa tjetër. Unë ju përshëndes prej zemrës, ju falenderona në emër të gjithë në gjuzve tanë që keni gjetë ko, edhe po kur farë pritese këtë intervist amatore, por nga shpirti dhe zemra. Unë ashtu, te këto fjalë po mdalin nga shpirti, edhe me filozofu nuk di, po atë që ka ndjej e thamë, ju dëshiroj gjitha të mirat e inshallah vini në herë shihemi. Shumë faleminderit e miru pashim.